Jo, po si e kena parë ditën e djeshme dhe si e lexoni ju, si e interpretoni ju nga ana juridika? Problemi është që kuptohet ata që kur kanë ardhur këtu, nuk kanë ardhur për të mirë, domethënë. Që Shqipëria do ta kishte këtë një parë jashtëzakonisht rend edhe për sigurinë e saj kombëtare. Mirë po, Shqipëria është një vend që ka dhe ajo obligime dhe veta edhe në raport me NATO, në raport me Bashkimin Evropian, në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e tjera. Kështu që në këtë kuadër, domethënë, e ky rrezik na plakosi, na erdhi, domethënë. Problemi është tani që si duhet. Si duhet sillemi, si duhet reagojmë? Pa. Si duhet sillemi, si duhet reagojmë, e tjera. Problemi është një që parantezë në numur, se kushtua pak si shumë, nuk janë 3.000 fikit, po janë 2.530. 2.530. Edhe mundet, e duhet edhe, duhet ta konfirmoj këtë edhe Ministria e Brendshme, po ka që është numër i tyre. Por të vazhdoj pak më tej. Tani problemi është që brenda ati kampi, në fakt, marrëveshja është shkelur, është shkelur rend. Sepse marrëveshja, duam të duam, marrëveshja është ligj. Dhe në ligjin që ne kemi bërë, do të thënë ata dhe që kanë nënshkruar vetë ata, e shtem që ata merren këtu dhe do të cilën thjesht dhe vetëm, do të thënë, si njerëz që ne po u japim një ndihmë humanitare. Pra, një lloj si gjithë emigrantët e tjerë politikë, të cilëve edhe, do të thënë, u jepet strehimi e tjera dhe trajtohen me të gjitha, do të thënë, ato sigurinë e tyre, me të gjithë mjetet e jetesës e tjera. A duket kjo një përgjigje më shumë